Rudina Hajdari është përballur me reagimin e ashpër të një prej gjimnazistëve të shkollës Shejnaze Juka në Shkodër. Ndonë se ishte eftuar për një bashkëbisedim, shoqëruar nga deputetët tjerë të opozitës së re për ditën e të rinjve, njëri prej nxënësve është ngritur në këmbë dhe nuk i ka kursyer fyerjet për deputetën. Të dashur nxënës, me qetësi, s'ka problem, hajde këtu, do vish këtu, hajde ma këtu, hajde këtu. Hajde. Urdo, unë e njofa zemë Hajdari, më vjen njërë që e njofa zemë Hajdari. E njofë, po se një ti. E, tani, besoj se... A ka luftu për e për demokracinë tu, ti e të këtë komunizmin, qëtë e të e dramësit? Tani, më vjen kesh... Je turbi shqiptarve. Iriu Fatjon Mani mësoj se nuk është nxënës i kësaj shkolle, por pjesë e strukturave rinore të Partisë Demokratike në qytetin e Shkodrës. A i ka hyrë në gjimnaz bashkë me pjesën tjetër, jo për takimin, por sa për të dhënë këtë mesazh.